Dimi, kariera, një periudhë mjaft e favorshme ju pret duke ka përcyer vështirësitë e periudhës më parshme, aktivitetet që të cilat po intensifikohen, ndërsa aftësia juaj për të marrë vendime është një nivel tjetër të lartë. Do të merrni mbështetje për të gjitha planet tuaja dhe për ndryshimet që ju do të bëni. Ato do të fillojnë që të tregojnë disa rezultate, të cilat keni mundësi përfitime shtesë, por të cilat ju nuk duhet i humbisni. Dhe duhet keni përpjekjet tuaja të cilat do të shpërblehen gjatë muajit prill me projekte që do të filloni në këtë periudhë të saktuar të karrierës tuaj. Ndërsa për shëndetin, sa më shumë që jeni të relaksuar dhe të qetë, aq më të lehtë do ta keni për të përballur me sfida, të cilat do të jenë plot energji për obligimet e përditshme. Keni nevojë që të lini në lëvizje shumë persona rreth jush dhe do të jeni në mënyrë shumë të qetë në natyrë. Dashuria. Ndikimi i Saturnit siguron shumë stabilitet, mirëkuptim dhe intimitet në marrëdhëniet e personit tuaj të dashur. Komunikimi është i shkëlqyer dhe të dy do të ndjeni një lidhje të fortë në këtë periudhë, e cila mund të realizoni plane të përbashkëta në lidhje me dekorimin e shtëpisë apo zhvendosje. Nëse filloni një biznes të përbashkët, do të jeni shumë të suksesshëm. Gjeni kohë për të përkushtuar njëri-tjetrit dhe do të shijoni momente relaksi, dalje për darkë, fundjavë së bashku, dhe nëse jeni vetëm do të gjeni jashtëzakonisht shumë djeshmëri dhe mund të rishni një person që ka nevojë për mbështetje dhe mirëkuptimin tuaj.